Basha në Vlorë. E janë në protest në 16 shkurt. Ka një rrugë për të dalë. Krye Demokrati Lulzim Basha u ndal ditën e sotme në takime me qytetarët dhe bizneset në Vlorë, të cilët i ftoi që të bashkohen protestës së 16 shkurtit për të protestuar për të drejtat e tyre. Pasi u njoh me ankesat e tyre, Basha ju premtoi plane konkrete dhe jo premtime boshe. Kamarut ju them se ka një rrugë për të dalë. Qeveria ka marr 2 milion euro taksa nga shqiptarët, por nuk i ka kthyer në investime. Por u a kanë darë 5 vetave, oligarkëve. Shqiprinë kanë marrë peng këta 5 veta me ndihmën e kryeministrit. Plani ynë është që t'ua heqim atyre nga duart dhe t'ua kthejmë shqiptarve. Normalitet dhe dinjitet, por që të shkojmë deri aty, na duhet ndihma juaj dhe e grave. Të gjithë bashkë në 16 shkurt, u shpreh Basha. Ai u shpreh i nderuar nga pritja e qytetarëve duke thënë se zëri i biznesit duhet të dëgjohet dhe se ky sistem i kalbur duhet përmbysur. Propozimi ynë që të bashkohemi që t'ia heqim nga duart ekonominë oligarkëve dhe t'ua kthejmë njerëzve. Duhet normalitet, tha Lulzim Basha.